Lezër dhe motra të nderuara, sa borxhli jemi të madhi të Zot. A i kemi më shumë kujt borxhe se sa ati që na dha jetën? A i kemi më shumë borxhe dikujt ati i cili na dha mundësi të rritemi? A i kemi borxhe më shumë dikujt tjetër më shumë se sa Zotit tonë që na dha neve mendimin, na dha neve dëgjimin, na dha neve shikimin, na dha neve të folurin, si kur të gjitha këto dishim, mos kishim mundësi të komunikojmë me njëri tjetrin, ti flasim njëri tjetrin, nuk do të ishte njeriu i përsosur. A nuk janë duar dhurat e ti, a nuk janë këmbët dhurat e ti, a nuk është zemra dhurat e ti, a nuk është nëna dhurat e ti, a nuk është babai dhurat e ti, a nuk është vllai dhurat e ti, a nuk është motra dhurat e ti, a nuk është bashortja dhurat e ti, a nuk janë fëmijët dhurat e ti, a nuk janë gjitha ushqimet edhe pijet prej ti, nga bota e atomit dhe elektroneve deri ke makro e madhe, deri ke oksigjeni që ne kemi, to janë dhurat. Ku mund të kemi borxhen e më shumë se sa Zoti tonë dashur? A di pse vund njerëzimi sot për i hadith? Për i thënie profetike. Ka thonë, pa, është e bukur kjo, nuk e thot dot njeriu, vetëm i profet mund ta thotë, irhamu men fil ardi, irhamuhum men fis sama. Mëshironi ato që janë tokë, do t'ju mëshirojë ai që është në qiell. Ne s'po mëshirojmë tokë, ai s'po na mëshiron dhe ne po vujmë të lumtur s'po jemi, të mirë s'po jemi, rrisk nuk po kemi. Njerëzia sot i mungon ky parim. Mëshironi ato që janë tokë, çfarë do thotë me mëshiru? Shtrije dorën tënde thotë me përulje. Ndaj prindërve, ndaj babajt dhe nënës. Ku ka të thush, e shheduan la ilahe illallah, u e shheduan e Muhammeden Resulullah, dhe të thush anju, jam musliman, dhe ti thush plaç nënës e babajt, kjo së ndodhë. Kjo është turpi madhë. Kjo është s'ke kuptuani islamit. Kurani thot shtrije dorën tënde me përulje dhe mëshirë ndaj tyre dhe thuj i madhi Zot, mëshiroj ato, siç më mëshiruan dhe edukuan mua kur isha i vogël. Fillom mëshira me cilin, mos fillom mëshirën me kolegun e punës se nuk ka vlerë. Filloj mëshirën me nënën dhe me babain. Thot për çiftin, a nga herë nuk ka ndodhur më këto kohë që më imto hutbet, a u çogë Islami i ri? Pse Islami i ri është që po themi ne ky është Islami real? Dhe Zoti thot në Kur'an, o gjallë e bejnë kumë me vëdëtën vë rahme, kryoj mi tisë shiftit muslimanës dhe muslimanës, bashortit dhe bashortit, si kam besu të madhin Zot, thot, dashuri dhe mshirë dy themelet e jetës. Ky është Islami reali joni. Mshirë atjet në gjdo pore tjetës, fillon me nënën, fillon me babajt, vazhdon me bashortit, me vlajt, me motrën, me fmit. I erdi njëri, të i tha profetit i pa, duke i puth fmit. Tha u i dërgumi Zotit, unë nuk i puth të mitë, tha jam burri rënë në shpi. Qa të bëjnë, tha se Zotit, ta ka ishë mshirën nga zemra jote. A, supana, kja u feja jo. Shive qa, qa më madhështie. Tha, qa të bëjnë, se ju mshirën nuk e keni shpirt me përqafu fëmit, ku ka të begatofti madhi Zot dordorant dhe erë më të këndshme, e cila e sfidom të rëndafilin dy orë larkë sa aroma e fëmis. Ku që pudhi fëmin dhe nuk u knash. Po kush e mori fëmin dhe e pa, po jo të e pa e kështu si i kanë shku flogët, apo si i ka faqit sa o shimdosh e sa o dopsu, po kush e pa i erë me thonë shqive, shka kriju i madhi Zot dhe su po musliman. Më thoni i femër që e mendoj thellë, gjërë, gjatë, kur, ajo, duke shkuar, duke bërë pazarin, duke nedë me bashortin, duke biseduar, i rritet fëmija në barkun e saj. Shkencërisht është zbulum pyeti dikush më thuaj argument që të pushet mendja për Zotin. Thash do t'jap argument femrën. Femra është ajo e cila kur arrin fëmia në muajin e katërt dhe fillon i punon zemra fëmis në barkun e nënës dhe zemra e nënës në të njëjtën kohë është një qenie që quhet nën, dy zemra i punojnë asaj në vend. Zemra e fëmis dhe zemra e nënës. Po i thash ti nuk lexon shkencë vlla, sepse ka thonë shkenca bashkohore që zemra e fëmis në barkun e nënës rreh dy herë më shpejt se zemra e nënës e rreh herë për nënën, rreh dhe herë për babain. Kjo është shkencërisht. Zemra e fëmis në barkun e nënës rreh dy herë më shumë se zemra e nënës vetë, se fëmina ka bërë Zoti me dash babë nën, një herë rrahje zemre e ka, atë më të shpejtën e ka se rreh edhe për babain dhe për nënën, megjithëse s'ka logjik, po i madhi Zoti përsosi gjërat e veta. Mëshirë në të gjitha dimensionet. Bukurinë në të gjitha dimensionet, fejma dështore në të gjitha dimensionet. Besimi vërtet do të thotë ta kesh Kur'anin në shpirt dhe në zemër dhe në mendje. Besimi vërtet është ta njohësh Muhammedun mustafa gigantin e madh profecisë ta ndjekësh rrugën e tij. Besimi vërtet do të thotë falësh, ta agjërosh, ja për zeqatin çdo natë. Besimi vërtet ju nderoj ti madhi Zoti utri dhe dreja që jeni këtu. As mos bu
Kur Zot thosh jam besimtarit mirë nëse kur shkon në shtëpinë me përqafon nënën dhe babain. Mos tuaj varr, mos fal varr, mos tuaj apo si ma varr nëse se bot. Kam qenë ulemat e Islamit. Kam qenë ulemat e Islamit tha, çdo përqafim ka dyshimin e vetë, është i sinqert. Vetëm i përqafim është i sinqert totalisht 100% përqafimi i fëmisë për nënën e tij. E mbaron. Si shkon as i triu dhe as i treje, të thonë, e muslimani mirë, e muslimani e mirë, as i atë është në Shqipëria, dhe se vjen ke fia flokë, të janë qofse e përqafon nënën e babajnë, ja pun duar nënës e babajnë, ti respekton ato maksimalisht, të bërtasin ato ti nuk bërtet, të japin urdhër ato dhe ti përgjigjesh, je gjithmonë pra në tyre, dhe e sa të vikoj që të t'japin shpirtin, shtrije dorën të më dhe të Kurani me përullje, dhe me mshirë ndaj nënës dhe babaj dhe thuaj, i madhi Zot më shiroj, prindrit e mi, si shme më shiruan dhe edukuan kur nisha i vogël, o kadara buken la ta budhira jahu, o bilvali dhe i një ehsana, sa këtoj Zotit adhurohet vetëm e një e një vetëm, ndaj nënës dhe babaj t'jeshin këmë që i mirë. Nuk mund të diskutohem këtë gjëra, o dhe zonë 33 që jeni prezent, mos diskutoni më çështje të tilla se Islami në mënyrë kategorike, ka dhënë një erë atij që e ka prindi njëri prej tyre gjallë dhe shtyrë prej tyre dhe nuk shkon në xhenet. Pse shkon në xhenet? Se xheneti është në këmbët e nënës dhe babait. Ka mbaruar kjo histori. Një njeri që të bekohet duhet të përqafojë nënën dhe babain me vështirësi. Duhet i mbaj ato, duhet kur ato shkojnë moshën e begjërisë punojnë me energji të pafundme, që atyve mos i mungojë asgjë. Kur ke qenë ti i vogël, subhanallahu alazim, ishte ti 6 muaj, ishte ti 1 vjeç, ishte 1 vjeç, që ti nuk ecë sot. Ku bëra ti kur rritet ti përdasesh nënës dhe babait? Mos u mamë nëna dhe babai kujtore ti rrezoi, ti bie nga dritarja, ti vdis se ti s'ishe asgjë. Po ti nuk u pastroje dot nëse ti s'pastronte nëna jote. Ku bëra ti të flasësh me gërzim ndaj prindit kur ato mësuan të që të flasësh? Kjo është turp i madh. Kjo nuk ka lidhje me Islamin ton. Me Islamin ton ka që nënë e baba ti duash ti përqafosh, se nëna dhe babai ka një dhuratë më. Nëna dhe babai mrekullohen me një herë të këndshme. Ju duhet ta kuptoni këtë. 33 dhe unë i kam prindur gjallë që nuk ka gjë më të vlye, më të këndshme, më të mrekullueshme për nënën dhe babain sikur e shef fëmin e tij dhe një. Por nëna dhe babai e kanë një mall të madh, është kap zemra që ngrim, dorëndrandi më të mirë ato e kanë erën e fëmis. Kur janë dhënë erën e fëmis dyra ato kanë mrekullim. Si mund t'ja prishim ne atyre? Si mund t'i mërzisim ne ato, subhanallahu alazim. Vëllezër, motra të nderuara, me kefin madhështore që kemi, që i madhi Zot na ka pajisë neve, duhet në mënyrë graduale ne ta praktikojmë. Kur qeshëm i qytetë Kosovës, thash i shëmbull që bërë një lafë, muja me burë. Edhe burë i dorë dhe i tha i shëmbull vetë, sa se do dita ku të themu të akotasë. Na i fakt i la i këshillu të të nërvojë së është të, dhe këshillën i anë me i blejë dhurate. Kërë pra është i sami rakë, me i blejë dhurate, me a bërë të amërë jetën e me a bërë bimër, me familje së nukojë bimër me rakë preshër, familje do të pra merë të shmërit, do të mure, do të arotë, do të begatit, do të mirëshit, e o familje i sami. E gjithë të Kurani për nënën dhe babaj, formule e famshme që ne do të shkrymë gjithë rrugë. Kur po fisha unë pashmë i televizor, do vimi i snashin. Lemër i snashin, kjo duhet vënd, gjithë televizor, gjithë rrugë. Kjo duhet jetë reklama e madhe për anit që e përshkujt i tha, babaj dhe nëna, si djeli dhe hëna. Ka shpejt i rrje dhe e re, dhe nga të ofë një madhi zë dhe arro me spektaklin e kryimit të në nënë mujnë barë në nënës. Menoj e për pak, atë e hevërinë sa e një shfa kërkojmë, asë i gjë më shumë, duam që femra trajtohet si një motor e për të dhejrëve. Duam që femra tritet si një vajzë ndëruar. Duam që kur femra të martohet tjetë e bebuar. Ajo të bëhet e jashtë sa kënë shpikur, ajo të bëhet në nënë, ajo të bëhet një heroine madhe. Ne duham që femra të rezatoj, jo si disa meshku që kam borë planin e tyre për të kthyer në objekt pasioni. To janë turpet e kohës tonë, femra edhe mashkulli, po femra e cila është emocionale, syti mushin me letë, shumë letë, me lotë, ajo qanë për madhi zotë, kur drejtohet rrugën e fuqiflodit. Ne duham atë tjetë një pishtarë në dreqyuse e madhe, një këndshmëri e madhe, një vajzë e përgëdhelu. Një vajzë e cila po rritet dhe po edukohet. Ne duham atë një motor që vllajt ta trajtojnë në mënyrën më të shkëlqyeshme.
Ne e duma të një bashkëshorte që muslimani me njërështaj që sinë të më mirë më atë, dhe ajo ati kulmin e saj që e ka femra që bëhet nën, dhe ajo është një rinë e madhe, që babajnë minimumi e lenë tre shkallë në poshtë. Mustavi i nëtë neve burave, kështë ka thonë profetit. Nëna ka thonë tre erë, pëstaj ka thonë për babajnë. Gjithë secili ka vlerë të madhe, gjithë secili është i hapur autostrada e veprave të mira, po kjo është Islami real që ne kërkojmë, dhe kjo është Islami që na mësoi Kurani, nga fjalët e Kuranit, jo nga fjalët e njerëzve. Çfarë tha thjesht, bukur, qartë, këmbë që mirë, vizionarisht, me mençuri të pafundme profetike, tha, efshu selam, o njerëzit e Zotit, shpërndajni paqen. Ushqeni të varfrit, faloni kur njerëzit janë vjetur, do të hynin në xhenetin e Zotit ti, e Zotit ju me paqen, thojnë ulemat e Islamit, dietarët e Islamit. Motoja e parë që nga profeti jonë i dashur në Medinë ishte shpërndani paqen, të hynin e vendi i paqes. Dhe në 2016-ën, vladhe motër që je prezident kushdo që nga kamerat nga dëgjon, bohu krenar me fendënde, lumturohu me fendënde, se fillimi profetik ishte paqe, ke shpia e paqe, s'presin shkojnë në gjennet, Zotje ka e mërë paqe, për të kojnë të një sera e marrën, për paqe e Zotje të pekatov gjithë, i krenar, krenohu me fendënde, lartësohu pekatov nga gjithë anët, thuj largohu shejtanit, afrohu nga Rahmani, largohu nga zirat e djallit, afrohu nga drita hyjnore, përqafoj edhe pudhe Kuranin famlar dhe jeto me të, lej veset dhe ngreje virtytin dhe karakterin, do të bekohi madhi, Zot nga gjithanet, fillimi ishte paqe, fundi do tjetë paqe.